Mirë se dashur të televizionit First Channel, ju përshëndesim nga studio e Antipodit, ku si çdo të ete dhe sonte do flasim për librin, për arsye se çdo të ete emisioni Antipod i kushtohet librit. Dërsa me mua sonte në studio është Reshat Sahitaj, ku në pikat shkurta do mundohen të lexoj biografinë që të njihni dhe ju pak a shumë në të ftuarin tim në studio. Reshat Sahitaj, qysh si nxënës i shkollës fillore, dalluar me botimet e poezive, ndërsa në vitin 1972, është fitus i dytë i konkursit letrar Rilindja të asaj kohe për tregimin më të mirë. Reshat Sahitaj dalloi si recitor ndër më të mirët në Kosovë, ku për vitet të tëra ishte pjesë përbërëse e ekipit të Kosovës në garat e ndryshme republikane dhe federative të ish Jugoslavisë. Në vitin 1975, regjisor Sefo Bejta Krasniqi e angazhoi në rolin kryesor të drames Sfinga e Gjallë të autorit Recep Çosja, ku luajtën aktorët e gjeneratës së re si Bisli Muçaj, Samedin Latifi, Luljeta Çeku e tjerë. Shfaqja Sfinga e Gjallë u shpërblye me të gjitha çmimet më të mira të festivalit të ish Jugoslavisë. Me 1977, Reshat Sahitaj luan në Radio Prishtinë në radiodramën Vdekja e Gjergjezit, si pas tekstit të Beqir Mosliut, në të cilën luajtën Shani Palaska, Qun Lajqi e të tjerë, e cila në festivalin e orit mori vendin e parë. Me 1978, në Radio Televizionin e Prishtinës luan e filmin televiziv Ropullari në regjitë Sefo Bejta Krasniqi, ku luajtën Selban Lokaj, Selman Jusufi, Fatime Sefaj, e tjerë. Ky film mori çmimin e parë në festivalin e Portozhorit në vitin 1979, e kështu me radhë ka edhe gjërat e tjera që do t'i flasim gjatë emisionit, vetëm shkurtimisht, pikat shkurta, fillimet e karrierës në letërsi dhe në artë, përgjithsi në artë, këto që i përmenem. Atër, Zoti Sahitaj, mirë se erdhët në studio të Antipodit në televizionin First Channel. Së pari, ju falenderoj për ftesën që më ngrit për në artë këtu në studio për të shpreh për letërsi, edhe ju falenderoj për leximin e biografisime që pak a shumë publiku të njihet, sepse gjeneratat e vjetra kanë kalu një kohë gjatë dhe tash këto gjeneratat e reja nuk i njohin biografit e njerëzve, të kryuzve tanë të në Kosovë. Kjo është një hyrje shumë mirë që keni bërë, ju falenderoj. Pra, unë si gjithë tjertë kryuz të Kosovës, edhe unë jam mundu të kryoj diqka, të bëj diqka në këtë fushë të letërsisë, ku gjithë një jam përpjekë për të arritur diqka ma mirë, diqka ma shumë. Dhe këtë është e natyrshme se emisionet e tila njerë ju shkon me gëzim një qdo kryus i Kosovës, në emisionet e tila letrare të mund shkon me gjithë gëzim, me gjithë qef, sepse ju e dini se në Kosovë kjo është i vetmi i First Channel-i cili e ka një emision letrar që i kushtohet kryesisht letrësis. Në Kosovë nuk kemi tjetër, në Kosovë janë televizionet tjera paprasisht publike ose private, por i kanë vetëm ka 5 minuta, ka 3 minuta, ka 10 minuta në varët, ose i bëjnë vetëm titujt e në mëngjes, shemull i kanë disa televizionë në mëngjes i apin titujt e botimeve të reja tjera, po ato janë shumë shkurtë dhe kur gjë nuk ka. Kurse në botën e civilizuar, për përzamë në Francë, gjdo kanal televizive ka gjdo dit e ka kanë emision të letrarë, gjdo dit si cili televizionë e imaginari, sa televizionë janë private dhe shtetërore, dhe të gjitha e kanë nga një emision një orsh ose 45 minuta varët, edhe flitet për librat e reja, flitet për autor të ri, flitet për autor të gjeneratav të vjetra dhe të reja, në krejto është normali. Po, kjo unë ju përgëzoj për këtë nismë, është këtë problem në dijet se në Kosovë kemi problem me letërsi, kemi problem me emisionet letërsis përshkak se emisionet nuk kanë forë shikushmërit male, se publiku ju në Kosovë gjithmonë ka dëshirë me pa diçka të gatshme, diçka të shpejt, diçka ku nuk ka nevojt logikoj shumë, diçka arktuse momentale,
edhe kjo bën që të zbehen emisionet e letërsisë, të zbehet dëshira e patronëve të televizionëve të ndryshme, qofshin private, qofshin publike. Pra, kjo iniciativa ju i shpresoj që do të zgjatet, shpresoj që do të ketë një jetë më të gjatë, se me këtë inderoni të gjithë krijues të Kosovës, të mbaja të vegjël, sepse s'ka krijues të madh, s'ka krijues të vegjël, gjithë krijues janë të mirë, gjithë krijues mundohen dhe japin atë maksimumin e vetë, se si cili që e ban një liber, e din që është një liber i mirë, se nuk ka liber të keqë, por pasi nuk kemi misione, atëherë fillon, është ajo kriza e librit, thonë shpesher në për gazetat tona ditore, plasin se libri nuk ka lexues, a e normal që nuk ka lexues, se kur s'ki e misione, s'ka lexues, është normal ku nuk ka recenzione në për shtypin tonë përditshëm për letërsi, është këtë normal që nuk kemi edhe lexues. Pra lexuesit duhet kultivohet, lexuesit duhet përmes emisioneve të tilla lexues vinë. Kjo është ajo esenca e hyrjes në këtë emision. Zoti Saita, që nga vitin 1972, si që thashtu e këtu, ndoshta edhe më herët, keni filluar të mini me krimtari, me letërsi, me artë. Dhe të ndjem në vitin 2016. E thuajnë pika shkurta, sa ka ndryshuar dhe në qëfar periuda është balafaquar kjo fush? Pa shikoni, shambull në vitin 1972, unë e kam qenë zënësi i shkollas normalin, ose asaj kohë në Prizren, dhe ne si nëzëns, po zëmë të asaj kohës, si mi edhe matri, kur kemi qenë dhe shkollë fillore, kur kam qenë, dhe onë në generatët tona e kanë pas një farë knatsie kur e kanë nëzun një roman. Ka qenë një farë knatsie kur unë e kam nëzun një roman dhe të nesit kur kam shku në shkollë, kam folë për atë roman me shokët e mitë klasës, me shokët e mitë shkollës, edhe ka qenë një farë krenarie e imja dhe krenarie dhe atyre. Pro, se cili në atë kohë, po zëmë, kishim një farë konkurencë, cili po lexon më shumë, cili ka lexuar dhe çfarë romani ka lexuar më tepër, dhe mund ka qenë një farë dëshire për të lexuar. Dhe po të botohesh, atëherë ka qenë vetëm një rilindje, s'kemi pas tjera gazeta, domthonë vetëm një rilindje, botohesh ti në rilindje në atë kohë, o kon sikur aty është ka qenë gëzim i madh sepse s'ka pas tjera. Ose, janë gjëna shumë të thjeshta që duken, pa me në parë është të thjeshtë, mirë po kjo ju ka dhënë stimulim të gjithë njerëzve, dhe mund ata që kanë kryu, dhe ata që s'kanë kryu, ju ka dhënë stimulim për me lexue. Edhe tash dalimi, nuk existon dalimi malë, mes për letërsi nuk ka dalim malë, përse se shamu tash të pota marëmi në atë kohë, ishte shamu kur isha unë i ri, ishte afërdita për sërinë e fshata, romanet të ndryshme nga Shqipëria, nga Kosova, dhe më në shambull, ishte Nazmi Ramani asaj kohës, që i bëton të Malsoren, ne e këna pas dhe tyrë, me lezu Malsoren, po pa pas dhe tyrë, me kam lezu me qef, sepse ka qeni romani mirë, edhe në ka shty me lezu dhe romanet e tjera, nuk ka ndo një dalim prej asaj kohës deri me sot, por natyrisht që njëri pas taj kryusi, shambull, unë në atë kohë kam qenë si fmi, i ri, për më ndoj jo fmi, për i ri, edhe kur del një tregimi yti, qofte edhe gjysë faqës, qofte edhe ma pak se gjysa faqës, është një knasi, një lumëturi për kryusin. Në atë kohë ka qenë qështu, kurse tash është ma problem, tash kemi krizat e ndryshme në letërsi, tash kemi krizat se s'kemi kritik letërsis, shumë pak ka kritik letërsis, edhe ata kritikë që janë pak ka shumë të stimulum se kush pagun, sa pagun, ose me shoqni bëhen kritika letrare, edhe kjo ndikon negativisht edhe të ndonë të kritikët të cilët nuk janë serios. Se kemi kritikë, po janë shumë pak serios, shumë pak për tyre janë serios. Donë, ne ndryshimet nuk existojnë ku më di qëfar ndryshime, por më rëndësi është që bëtohën, shamë në të kohën tonë, janë bëtohë shumë pak vepra, kurse në kohën e sotshme, kohën e sotshme të i ki, vati gjithë muaj 100 romane bëtohën, 100 titoj me siguri dalin më brenda muajt, edhe kjo është një knatësi, sepse pavarësisht, qëfar do libra që janë ato janë librat mira, qëfar do autori që është, ajo është autori mirë, dhe mënë se cili që ka kryu, edhe është tash një farë kemi, një farë gamet e madhe të librave të botuara
Në Kosovë, pa e mora ato liba tjera që janë përkthime që i përkthejnë shamo se i shtepit e ndryshme, ma shumë përkthime kanë ata ma te për në Shqipërisë, na ma pak kemi, në Kosovë shumë ma pak i kushtem kujdes përkthimeve, por dhe mund kemi tash edhe përkthime të huja ma te për, edhe autor shumë ma te për, e të lexuesi është një çështje tjetër, atëherë lexuesi duhet me pas lexuesin, por mjetet e informimit janë ato të cilat e sjellin lexuesin, mjetet e informimit janë ato të cilat jo vetëm lexuesin, por edhe gjuha shqipe kur të flitet shumë përmes mjeteve të informimit ndikon pozitivisht të shikuesit, të cilët e shikojnë emisionin, të cilët ose çdo gjë që shikohet ajo ndikon pozitivisht. Zoti Saita, në vitin 1982 keni botuar edhe librin e parë Rajtari Shqipërisë e Harruar. Sa ka qenë e vështirë në atë kohë dhe cila ka qenë e ndjenja dhe dhe që në vitin 1982 të botosh një libër? Pa e si që tash edhe ma herët, dhe onë është një gëzim se unë s'po thame i pare, po atjerë kam para meje se në çdo libër që autori e bëton ka një farë ndjenje sikur një fëmijë, sepse libri është si një fëmijë i yti, është fryti i yti, është një gëzim i yti, është një edhe kur je pak më i ri, është një farë euforie që e ka plon autorin sepse i ri je dhe botosh një libër tush, akoma di çfarë bën, bo kam vetes, unë bën një libër, unë jam më i miri. Është ajo një euforie e cila nuk zgjat shumë, por ajo të stimulon, pavarësisht ajo euforia është pozitive, sepse ajo të stimulon se funi funi të ke botu një liber, edhe një liber i cili mbetet edhe në historia ajo, po mendoj e historin tonë, në biografin tonë personale, s'po thamë në historin komtare, se fështirë është që një autor të hyjë në historin komtare, por funi funi në historin e biografisë një autorit. Por dalë ka dalë pastaj shtohet edhe veprimtaria, shtohen edhe kualiteti i librit, shtohet edhe çdo gjë që mirët në këtë fush. Në biografin tuaj parë se që nga botimi i parë edhe më herë dhe në thëtë të të dyrën, pastaj keni vazhduar një vit me vonë një herë me dramën, procesi, pastaj e radhazi, vit pas vitit dhe në thëtë nuk keni ndalur, duke përnuar dhe duke kryuar. Por në aspektin financiar në bështetës, në të ko ka qenë Jugoslavia dhe sa kanë qenë në të cenzuruar, thëmashtu, ato cila do shtaki ki pas në brendësi të shpirë dhe nuk për mund të shpesh asë njerë. E është një problem të kjo përshkak se une në vitin 1900 do më kam dalë jashtë dhe libën që e kam botuar e është botuar në përëndim në Bruxelles dhe nuk jam varë fort prej sistemit Jugoslavisë e sektohës, sepse unë kam ikë shumë herët, kam ikë me bashkë me regjisorin Sefo Beta Krasnici që ka qenë regjisori parë në trevat shqiptare, regjisori parë i diplomuar në Zagreb dhe bashkë me te kemi ikë, në atë kohë ishëm bashkë me Jusuf Gërvalën, bashkë me Sefo Beta Krasnici, bashkë me Teki Dervishin e tjerë. Pra, unë kam donë fati ime është se nuk jam varë fort prej sistemit të Jugoslavijës, sepse kam qenë, kam ikë shumë herët, kam ikë dhe më para demonstratat e vitit të një kam ikë bashkë me Sefen, bashkë me një grupë intelektualesh të asaj kohës. Dhe vetëm në vitin 1991, në 15 qëshorë, 99-tës jam këthyrë në Kosovë, dhe unë vetëm kërë kry lufta dhe atëherë, unë kam qenë përëndim, dhe atëherë kam qenë... Po, dhe këtë tani në këni zhvilluar jashtë, pasaj një vetë me vonë në New York, po, e kështu... Në një kohë gjatë kam punu në New York, një kohë një vjetë kam punu në New York, kam bërë atje disa aktivitete po ashtu, dhe unë në kulturë, edhe... Dhe unë pjesa më e madhe e rinisime ka shkue, dhe unë, jashtë Kosovës, e shumë vonë, dhe unë të natën, me përfundimin e luftës Kosovë, dhe unë jam vendosë Kosovë, jetojnë Kosovë, dhe dhere atëherë kam vepruar në përëndim, mirë po kam qenë në kohën, gjatë asaj kohët që kam qenë përëndim, kam qenë një farë ur lidhëse mes intelektuale shqiptarë të Kosovës dhe personalitetve të ndryshme kulturore, shamë në përëndim ku kam qenë atje një kohët gjatë, kam qenë si antari komisionit për në filmin, në festival në filmit me zëtarë, ku ende jam si këshiltarit ty në
jashtë, shumë për filma që shkojnë në festival, në është një ndër festivalit më të mëdha në gatin Evropë, është një ndër, domthonë nuk është si Cannes, nuk është sikur në Berlin që është festivali, por është në kategorinë pak më të vogël se këto, mirë, por unë jam aty deri von kam qenë këshilltor, domthonë kam qenë seleksionues i filmit për Kosovën e për Shqipërinë, kurse tani që jetoj në Kosovë jam këshilltar i tyre, domthonë nëse më pëlqen mua një film i mirë, unë bisedoj me ta që para ma herët ishte Isa Qosja në këtë festival, ka marrë pjesë në këtë festival. Natyrisht, unë drejtojnë e festivalit e kam shokë, dhe se njimi që 30 vjeti me ta, dhe natyrisht, unë mujë me a rekomendu, por nëse o filmi mirë, o e është një këshilë ime që duhet me marrë, por nëse filmi pëlqen e marrë, nëse jo si se marrën. Pra, kam bërë një aktivitet të shumë fisht në përëndim. Librat e votuar, në nëzat janë rëjtari i Shqipërisë e harruar, tregime vitin 1982, rruga pak them, roman 83, mali ndaluar, roman 2003, ëndra e nusës, tregime 2004, jeta dyfisht, roman 2005, dikur e diku, roman vitin 2009, 7 minutat e fundit, roman 2010, idealistet 1-shi, 2-shi, 3-shi, 4-shi dhe 5-shi nga 2010 dhe në 2014-ën, Musa Hoti, shënimi kujtime, përjetime, dokumente 2012, Dhimb e Bukur 2012, poezitë disa autorëve me rast në vdekjes e alipodrimes për këthime nga frëngjishtja, manuali i luftarit të drites nga Paulo Coelho 2001, dhe në thështë që pjabë tu se bëzuku, nëse nuk a bëj, të pelizë e kështu që dhe i ka marë, Djali dhe Zonja, primi nga Paulo Coelho, dhe dhe në thëtë botimet e tjera në për gazeta dhe revista të ndryshme, publikime të ndryshme. Gjitha këto, por kemi edhe më shumë se këto. Fakt të janë disa të që i kam votu që unë mendoj që janë më të mirat, po edhe kam përkëthyje shumëll manuali luftarit e tritës të shtepia Buzukut, shtepia votu se Buzuku. Kam përkëthyje dhe në disa libe, mirë po përkëthimet në Kosovë, është probleme përkëthime në Kosovë, jo përshkak, por dhe sa përkëthej një roman shumëll të huj, unë mujë me shku një roman temin, edhe nuk ja vlen bara që ranë që thojnë me më marrë me përkëthime, se mirë është edhe me përkëthime më marrë, por kam botuar disa libra dhe libra që i kam botuar, se cila për këtyra librave që i përmendet janë me parathanja shamull të kritikve seriosë në Kosovë, kritikve seriosë në Shqipëri, shamull me parathanja të regjepqosjes, edhe ma mërë me e se të është njeri si cili autor me ndonë për veti se është maj miri, mirë po kur të vlerësojnë një numëri malë kritikës që janë profesor e doktor, edhe prastaj kur të vlerësojnë në regjepqosja që se romani është i mirë, dhe mund si që është, si që kam jeta dy fisht, është një roman, një ka 500 faqe, është një roman i cili fletë për jetën aktualet të shqiptarëve në Kosovë, dhe mund për luftën, për zhvillimet e luftës dhe përfondon me njëherë, posat përfondon lufta, përfondon edhe në gjarja këti romanit, po është një roman shumë, është një roman që si pas regjepqosjes ka, pas me siguri, si pas regjepqosjes, që shtotaj që 40 vjetë s'ka roman më atë mirë letresin Shqipe, se sa jeta dy fisht. Dëmonë është përpara ka qenë e Kaplan Rësulit Trahtia, një roman shumë i mirë, dhe pas Trahtijës, thot që romani jeta dy fisht është një ndër romanat e pazavansushëm deri tash në letërsinë tonë, përmendoj. Kemi edhe një libër këtu, më thot Lembuskade, nëse po e lexoj mirë, apo po e shqiptoj mirë në fakt. Mirë. Lembuskade, apo Gocka, dhe më thot, kjo është libri i cili është në frëngjisht i përkëthyër. Dhe në thuaj, sa i përket përkëthime, pasaj do këthime atë libri?
Folë vetëm pak për përkëthime. Ka shumë që thë jam përkëthime në gjunë, këtë gjunë, këtë vend, deri në Kine, në Azije, në Afrike. Dhe si është gjendja, reale dhe në tëtë, e përkëthimeve të autorve Kosovar në përshtetet tjera të Evropës. Ashtë po të morem përkëthime, që më përkëthime të autorve të kryusve që janë të Shqipëris, të Republikës, të Shqipëris, ata janë të përkthyer në Francë, ata janë të përkthyer në shumë vende si që kemi Fatos Konkoli, Besnik Mustafaj, plot janë disa tjerë janë, të cilët kanë krijuar emër edhe në Francë dhe të cilët janë përkthyer nga shtëpitë e një ora botuese. Kurse sa i përket krijuesve tanë në Kosovë, tash po që se rrimna me njerëz, me individ, se cili individ thotë unë jam përkthyer në kaq gjuhë, në kampoktonë, në kampoktonë, kinë e tjera. Unë nuk e di se më përkthyer unë kinë, se di kush e përkthyer, por vështirë është më përkthy në Kinë dhe përkthimet e tila që janë bërë, unë e di se vetëm është prej Kosovës është përkthy në vitin shumë herë, dhe më para shumë dekada është përkthy e vdeka me vjen prej syve të tilë nga Recep Çosja, e cili është një roman shumë i mirë në Francë dhe cili është kritika franqeze e ka qmuar, ka vlerësuar këtë romanin e Recep Çosjes, me të cilin tash unë do mën ekipi im, kemi konkurua që Recep Çosja të jetë kandidat për shpimin Nobel. Dhe tani për tani, do mën autori i Kosovës që është i përkthyer, është Recep Çosja, por para disa dekadave. Ndërsa, pas luftës e deri sot, prej 99-ës e deri sot, janë shumë autorë që i kanë përkthyer, ka një poezi, ka dy poezi, ka pes poezi, ose ka një broshur të vogël, ose nga një libër të vogël, ose i njëti libër është përkthyer në disa gjuhë, në disa shtete të cilat nuk kanë ku më ditë çfarë kapitali në letërsi. Dhe ata tani vinë, thonë se ne unë jam i përkthyer më shumë se Ali Podrimja, ose më shumë se Filan Fisteki, mirë po, është nga një gjafodhe është i përkthyer para dy vjetë, Ali Podrimja, ne kemi sa ishte gjallë Ali Podrimja, dhe më në Unioni Shkrimtarve kemi di muqët për këthejet në Francë, me një roman me poezit e ti, dhe saj për këtë romanit, deri sot nuk ka asë një roman shqiptar që është për këthejet në Francë. Nuk eksiston asë një përveç romanit tash për tash, romani im që është që këj Lambuskat, që në gjuhën Shqipi bjen Gracka ose Kurtha. Edhe kjo është një dopsi e jonja e vetë shqiptarve, se kemi qeftë mburemi shumë letërsi, kemi të më në disa mburemi tepër, se mendojmë se jemi matë mirë, edhe me disa përkthime të cilët janë bërë në për shtepi botuse të pa vlera, që nuk kanë ku më di qëfar vlera të shtepia botuse, edhe ti kotë mu shmë përkthy edhe në 2000 gjuhë, 2000 si ka bota, 2000 gjuhë, në ashtë asë disa e ka bota, në sa gjuhë flitën, por të përkthesh në shumë, në shumë gjuhë, nuk të më thonë se je edhe autori mirë, sepse përkthimet në njerëzit që flasin se janë përkthyje në Kinë, në Japonië, në Amerikë, e tjera, duhet me këshu maspari cila shtepi botuse e ka botuate, dhe qka është folë në për shtypin e tyre, unë s'po du me folë tash kundra askujt, por po du me thonë se do t'ishte mirë, është me një vend, po zonë me një shtet tjetër, se cili shqiptar që tu që është, se cili autor është përkthyje me 500 euro, 1000 euro i ka dhanë, i kanë përkthyje, po i kanë përkthyje ka 10 libra, me një shtetë, si pja përmenem, se një shtetë, se ta në dijen edhe këta autorët, edhe ata tash gjdo muje përkthyjnë ka një libra, gjdo muje përkthyjnë ka një vjashë, edhe në thoi neve që unë ja përkthyjnë që të farë filan shtetë, është një shtetë, është një shqiptar i cili me 500 euro, me 1000 euro t'i përkthejnë libat, edhe tash ata po na mburën neve se janë përkthyer atje edhe kanë bërë diçka. Në fakt ajo kujdes është hiç, ajo kujdes është hiç, mos më shpreh më banalisht, se më banalisht do t'i shash pra. Ajo nuk është kujdes. Të botohesh në Francë, të botohesh në Amerikë, të botohesh në Angli, të botohesh kudo, në Gjermani, por nga një shtepi serioze, botuese, dhe pastaj, duhet mi alon një kohë që apo shkru në shtypi ati, apo shkru në shtypi, spari është mirë mu botu, është sukses mu botu një liber jashtë, por së dyti, duhet me këqyre edhe shtypi shka shkru në atje, kritik të atje i shka shkru në, por për me shkru kritik, duhet me pas edhe material, duhet me pas liber, duhet me pas liber të mirë, liber të vlefshem, pasaj nëse dojna me shkru të këto përkthimet,
duhet ta dinë shqiptarët, shqiptarët e Kosovës si sidomos, se poezia në përëndim është një fush që mirën vetëm një pjesë e vogël e njerëzve. A dini ju se sa libra ka Kosova të bëtu me poetë, me poezi, Franca nuk i ka krejtë, mon Franca mbi 70 milion banorë, nuk ka poezi sa ka Kosova të bëtu me për një vjetë. Dhe mon nuk ka, se nuk shkruin të ashtë poezi, nuk shkruat, ka vdek, ma poezia ka vdek. E dhe tash nëse bëtojshë një libra me poezi në Francë, është mirë është me bëtu, por jesë ishë si që të bëtu një rrëth i ngusht i poetëve. Në është një rrëth i ngusht, një shoqëri i ngusht që janë nostalgjik në të kalurën. Se poezia ka 20-30 vjetë që nuk shkruhet, në shkruhet normal që shkruhet, por poezia ka 10 vjetë e këndej, 15 vjetë e këndej, poezia me poezi nuk mush me bo emën asë në Francë, asë kërkon. Me roman po, me skenarit filmit po, me dram po, me komedi po, por me poezi duhet ta dinë shqiptarët e Kosovës se nuk ka, miro me shkru poezi, por emër nuk mush me bo në Francë. Zoti Zahita Lembuskade, në thotë Gracka, si që është dhe në gjonë Shqipe, qëfar kemi brenda këti filmi, por dhe si është prit këtë film, kjo brenda këti libri në fakt, dhe si është prit këtë libër nga kritikë letarë në Francë? Kjo është... Pasi thatë se duhet shkruhet për diçka të herë. Sa është shkru për librin Lembuskade? Kjo e libër vetë sa ka dalë. Dhe mund, s'ka një muj, me një mars ka dalë në botim. Dhe mund, që një mars që ka dalë në botim, unë endë se kam bërë promovimin, mirë po, po të shikohet parathonja e këti librit. Promovimin e këti librit, së djena të e bo këtu, në edhe titlën e këti. Për shqiptarë jemi të bërë. Për shqiptarë të dhe me shkru shqiptarës, së është fort me rëndësi, por është në mumin të rësën me shkru kritika franqese për këtë librë, që që është pak vështie se nuk është bashkëllaj, por masi është filimi, në mund që të është me një mars ka dalë, sa jemi të është prillë, që dy muaj ka dalë, do të me lonë pak kohë këti librit, që të ledzohet, unë e kam qenë para 4 jave isha në Paris, edhe i kam shpërnda një 50 kopje, kam shpërnda njërzve që kritikve të ndryshme letërarë në Paris, edhe unë e presë që mbrenda 2 muajve, 3 muajve, unë e presë që këj liber, dhe mon njëra prej gazetave kryesore franqeze do të shkruj për këtë liber. Njëra prej televizioneve kryesore të Francës do të meftoj me shku musafir në një emision letrar, ku është një emision shumë një letrar, me siguri që do të meftoj, tash më po shpresoj si pas biseda që kemi bërë me ta. Pra, ende, kjo është liber posa ka lindë, është një bebe e cila ka lindur tash, ende nuk ka fillu me hezë, dëmonë hapat e parë është dhe bërë që 2 mujë, dhe du t'i lem kohë këtina, edhe shpresoj, por e disen korik, mahet një simpozium enkas, jo për romanin tim, por për temën dashuria në roman, dhe në këtë simpozium shkencorë, janë tre prej kritikve të njohur franqez të cilët do të shkoqisin romanin tim dhe do të flasim për këtë roman të e di dhe natyrisht një gazet veç ka shkru atje, por unë s'pëdu mi premen ato se pëdu mi bo këtë buon këtë bashk dhe është një roman që ju ka pëlqy njëzve, është një roman që unë e marrë shpesh adi prej njëzve që e kanë lezu romanin dhe marrë shpesh për mes e-mailit marë fjallë të mira, të thojnë, ju ka pëlqy romani, ju ka pëlqy personajit që dje bile merë një mesaj, se janë, aty është një ushtarë, edhe thotë, më ka pëlqy aj ushtari, se kjo romani fletë për të zhdukurit Kosovë. Është një romani që fletë për fatin e një femre, fatin e Donika quhet në roman, fatin e një femre e cila burën e saj ja kan marë policia në vitin 1999 dhe ajo femre është në kërkim të burit e saj. Fati i femres shqiptare e cila gjendet në kërkim të burit e saj. E thaj ajo pas taj shkon në kryqin e kushe shkon në përvendin. Është një njarje, është një refim, në fakt është një njarje vërtet, se dhe nërmën shkru në bazua në njarje të vërtet, në njyre të romani, por frangjish shkru në, edhe është një gjarje vërtet që unë e njohat
atë femër, edhe vojtjet e saj femër, qka ka heka jo femër, edhe qka është duke hekur enda, sepse enda se ka burin, edhe problemet e saja që janë. Pra, kjo roman, do më në gjatë biseda që kam pas me shokët e mi, edhe gjatë biseda, gjatë disa e-mail që kam marrë me prenjesve që nuk i njoh, është një roman që ju ka pëlqy, por vlerësimin global i këtij romanit duhet ka fundi vitit me pa. Deri ka fundi vitit, sepse ky roman ende që s'është po mas pari s'është bë ajo promovimi në Paris, këto do të bëjmë në Paris promovimin. Po për të bërë promovimin në Paris duhet edhe me pas edhe një duhet me pas edhe mbështetjen nga Ministria Kulturës, duhet me pas mbështetjen nga ministri të ndryshme që janë nga institucionet e Kosovës për të pasu një mbështetje, se për ndryshë nuk banë, pa një mbështetje nga Ministria, mund më i bëmë një private. Pasi e të seke tu se i përket në mbështetjes dhe dhe shtë të pysë, sa keni mbështetje, jo vetëm ju për përgjësi kryus nga institucionet për kasi. U mendoj që është Ministria Kulturës apo? U mendoj se Ministria Kulturës jep fonde subvencione shumë të vogla për aktivitetet të ndryshme letrare. Shambull, po të marim shambull, tash Ministria Kulturës kërë me hinë internet e shohesh aty, i ka dhonë 7.000 euro për me bo një festival të poezis për rush. Ajo është qesharake. Kurse poezon mua më jep 2500 euro për me bo një simpozium tradicionali cili është, më jep 2500 euro. Ku vinë 20 intelektual, 20 krijus prej botës, ku vjen Alla Polosina që është njohëse më mirë në botë e Tolstojt, e cila vjen Kosovë me kumtesat e saja shkencore. Ku vinë profesor nga të diplomuar në Oxford dhe japim sim në universitetet e njohurat botës, vinë Kosovë, domthonë për këtë simpozium, nuk mbështetet simpoziumi sa duhet. Unë s'kam kur gjokun asni ministrije, mirë po kjo nuk është në regull diçka. Ose, tash shamo që kjo romani që është bërë. Unë kam shkuat dhe në pra ministrit të tjera, tash janë institucionet e Kosovës të në, janë institucionet e cilat e kanë për detyr, po zom ministria e integrimeve evropiane, për Evropë që shë kanë të në Kosovë, ministria e Bekim Qollakut, ajo është një ministri e privatizuar e cila jep mbi 10.000 euro, nuk e di sa jep, për një videoklip të një femës, për me bo një kong të dashurisë, që nuk ka kur gjo me integrime evropiane. Kurse unë shkoj me kërkue një libër, sepse këj libri im tani që është përkthyer, nuk këtham që maj miri, por e regulon imazhin e Kosovës, e përmison imazhin e Kosovës në botën e jashtme, nëse që këj libër nuk është për integrime evropiane, nësë di shka. Edhe shkova, javën e kështash para 4-5 dite, shkova në ministri të Bekim Qollakut, edhe kërkova, thash me ndihmua, edhe i kisha letat, thanë Diljarski dhejt me konkurua. Edhe e thyrën sigurimin, edhe mu kërstun fizikisht, në më një pëntor i ministris, një zyrtar, ju pëntor i ministris se integrimeve, të kërstunohet në këtë mënyrë, edhe kujt pastaj, mu e unë, Reshat Saita, që kam një biografi patriotike që, asash im tha që se tu ta për biografi që ka matë forë se une, qohët një pëntor të tunë kam lëftu për Kosovën. Edhe thiri sigurimin, më mqiti jashtë nga ministria. Kjo është skandal, atë që ka bëhaj, është skandaloze. Pra, leje që s'ka një mua, leje që si ka pranu, por edhe më është kërcnu. Kjo, qëfar ministria mund të themi atëherë? Qëfar ministria e integrimeve është kjo? Nuk është në regull, diçka nuk është në regull në Kosovë. Nuk është në regull për kulturë, se është janë ka enimojnë kulturës kërkush. Thatë, dhe në thëtë që nuk është marë parasysh dhe institu. Pse ndodhin të gjërat? Këto ndodhin sepse njerëzit, zyrtarët të cilët të përnojnë në ministrit të tila, janë njerëz që nuk kanë në dzukur gjo. Janë njerëz, kanë ardhë, unë s'po thamë, po janë njerëz pa shkolla, ose me shkolla, diploma, matë moja se sa, kush do koftë, se kanë diploma falso, kanë diploma që ka marë me pare, kanë diploma të ndryshme, dhe ata tash
i kanë zonë postët, se po duhet diploma dhe kanë zonë postët, që ja tuk e lënë më afrua, dhe më nuk e din vlerën e kulturës. Kultura është ambasadori më i mirë i popullit. Kultura dhe sport, ju e keni pa Majlinda Kelmendi. A dini që ju Majlinda Kelmendi kërkon të ndim nga Ministria e Kulturës, Ministri i Kulturës ka dalë në televizion dhe thëke na kemi plot Majlinda Kelmendi. Plot Majlinda, këtë Kosova është Majlinda Kelmendi. Kuma janë mërë këtë Kosova e Majlinda Kelmendi. Ni Majlinda Kelmendi është. Dalin sa dush, po janë me ngishtë ata. Edhe ti nëse si një mojsh Majlinda Kelmendi, a di që Majlinda Kelmendi ka dashtë Gjermania me ble, me pare, me ble, hajde, në më shko me bo në qëtë sportin që bëna jo, nëmen Gjermanisë, kjo s'ka dashtë, me shku se është patriotër që, unë se njo, kur se kam po, por, e kam në zurë lidhur me te, dhe ajo s'ka pranu, e ministri jonë i kulturës, ma herët ka qenë jo tash, po në fillimin e saj, tha, kemi plot Majlinda, s'japin a pare, e tash nga në kretë, ta këngajnë se është këtë normale. Që këtë libri im, nëse ka me pas emra, brenda një vjetë ka me pas emra, se o e di qëfar libri është, dhe e di qëfar njërës kanë shkru për këtë libër, veç para thonë një di që është, no? One aktualisht në Kosovë, shamull, për Kosovë, ka emën. Por edhe në Fransë, shpeti ka me bo emën. Mirë po, zyrtarët e Ministrisë e Kulturës, ndryshmet, edhe të kulturës, edhe të institucionet e Kosovës, nuk janë, shumica për tyre nuk janë kompetent me vlerësue cilin duhet me sponsorizue, cilin duhet mi dhonë ndihmë. A di shka dhonë, Ministria tash, që edhe Ministria Kulturës, edhe Ministria Integrimeve, shamon duhet me pas, mi ble funit, kur gjo së polypi, nga ti ble 100 kopje, nga ti ble një pime, pa nga ti ble për Ministrisë. A di shka dhonë, tash këtë vjen një musafir francez në të Ministri Kulturës, ministrët që e kemi një liber. Ajo është, e regulonim jo është një përveti, mas parët, që, po di ka me vlerësu, ministri kulturës, po di ka me vlerësu, ministri integrime evropiane, di me vlerësu, shkaj kushton aty një me ble 100 euro, një 100 kopje të libit. Këtë ministrit, mi ble për mi dhe mësafirëve, njërzve që i shkojnë mësafirë, të hujve që i shkojnë mësafirë, dhe këta du të me bo propagandën e libit, këta du të me promovu librin në mënyrat të ndryshme, ka mënyrat ndryshme, mirë po jo që nuk dojmë të promovu, po asë nuk dojmë të pranu në zyre, imaginoni kjo është, e pa imaginushme me thirë sigurimin me thirë, me më qitë mu jashtë, e, mu më që jashtë, që unë që sa këmë bo për qëtë Kosovë, s'ka bo asa shimë tha që asa së njërën i pështinë në Kosovë, s'ka ku institutat atë që këmë bo ato, këmë bo rezolutat e Parlamentet Evropian, janë 27 rezolutat që këmë bo une, këmë bo takime të ashtim thaqe të atje me klarkë, e këmë bo une, bashkë me shok tjerë, me ekipin tim, por e këmë bo ne, këmë bo ato, Ibrahim Rogovës, unë ja këmë bo takimet, gjithë shqiptarëve që janë politikë edhe kulturori këmë bo takimet, dhe qohet një punëtori, një zyrtarë, së është punëtori tjerë, së zyrtarë, edhe thirë sigurimin, kjo është skandalose. Por ma se s'kemi shtetë, s'kemi shtetë që i respektojnë ligje, se unë në Francë ishë atash para 3-4 jave ishë në Francë, edhe kalova, drita të kuqe i kalova, erdhën policia më nale me njëherë, edhe veç që ja ka të rëgovalime, edhe shemë të ugutë se kam shkutin shpitë botuse. Edhe ka arë policia me motor, dy policia në konë kanë që dejtë e shpia botuse, pa më njoftë, pa kur zhënë, veç që i thash jam shkrimtar, edhe përshkojnë shtepin botuse. Këtu, në Kosovë, i thush jam shkrimtar, a e zdo me të njithë, o e thosh, o e ranë me këshurë se këmbo një libra, edhe mora libin me veti, edhe që libin me, ta të dile ashtë, edhe mu kërstu fizikisht, të shumë, unë jam i më shumë, edhe s'mu i më rejme me ta, se t'i shakon bëjri i sharej, edhe, po ishte, a i shumë i ri, edhe dy tjerë, ko që ishin ata të fort, se po vëdha, t'i shakon bëjri, pa i më shumë se kësha lonë. Kjo është ajo ku Kosova e a dishka në më me qitin intelektual me forcë, kjo është të mosë s'kemi zyrtarë të mirë, se shtetë kemi, po s'kemi zyrtarë që e meritojnë postin që e ka, se deri sa nuk e respektonë dhe nuk i ndimonë kulturës, shka dëmonë, në asë dina me shqitë, këtë me shqitë, pantola, këtë me shqitë sanë, në zdina vlarë, unë di me shkru libën, tjetë di me bo në dishka tjetë, tjetë di me bo emisionin, tjetë di me bo kamerën, do të më respektu punë, do të më vlerësu punë,
edhe në Kosovë, kjo nuk vlerësohet Kosovë. Kosovë vlerësohet kush vjen më shumë. E kjo është gabim. E unë i kam në romanet e mija, në romanet që kam më pashme, i kam, domthonë, personazhet e mija janë personazhe të jetës së përditshme, personazhe të njohura janë. E tash jam të bëj një libër tjetër, e cila ka më qenë pak më ndryshe se këto që kam shkruar, po ku i kam me emrat e diçes. Tash këtu me librat e mija kam pseudonime, por në librin e arshëm do të qesë domthonë personazhet publik, por do të qesë roman. Po sa a do të ndodhte një rast i tillë, çfarë ndodhi juve në Ministrinë e Integrimeve në një vend të Evropës? Dhe po të ndodhte? Ja. Çfarë do të ndodhte pastaj? Po të ndodhte, nuk ekziston mundësia më së pari një shkrimtar mi shkuar me një zyre, se unë i kam taku këtë, do të shka ka që ke bota, që ke globi toksor, i kam taku këtë pe Gjimi Karterit, për një Solanës, për s'ka njeri që s'kam takuar, edhe di që sillën ata, por nuk është e pa imaginushme me shku një shkrimtar, një zyrtarit, po e qohet në kombra, a e përshëndet qohet në kom, përshëndet edhe është i gëzushëm që i ka shku një shkrimtar në zyrën e ti. Ajo është i lumtur që i ka shku një shkrimtar në zyrën e ti, se shkrimtari është i pavdekshëm. Unë jam i pavdekshëm, që e zyrtari është i vdekshëm, unë zdes kur. Kur, se i veprat e mija janë veprat e cilat nuk kanë me vdekur. Janë gjana që s'kanë me vdekur. Se përveç librit, kam edhe aktivitete tjera, domthonë kulturore, kam aktivitete politike, domthonë jam i pavdekshëm për historinë e Kosovës, jam i pavdekshëm. Dhe një bibliografi të bushme. Dhe nuk ka shembull tash nëse shkruhet që film për, janë të bëhë film dokumentar për Ibrahim Rugovën, ata mujnë me bo pa mu, por s'mujnë me bo pa mu, sepse hapat e parë diplomatik Ibrahim Rugova i ka bo për mes ftesës që unë ja këmë qu, dhe ata mujnë me te kalu, por së në bojnë. E bojnë, por dalë unë me, në fakt, ata më kanë thirë, dhe e se janë të bojnë i film dokumentar. Jemi në fund të misionet dhe cilat janë planet dhe projektet në të ardhëm të afërt. Thatë se Planet, në fakt, jam të shkur libin Adem Demaçit, jam idealistët nëmër 6, të shoshtë aty 6 është Adem Demaçit, libri i Adem Demaçit, për veprën e Adem Demaçit, sepse më kam qenë atë torellat kur ka fitu Çmimi Saharov dhe i kam ndihmua në marrën e Çmimi Saharov, dhe është një libri i cili flet për Adem Demaçit nga Evropa, shikim nga Evropa, dhe aty do të ketë fotografit kur pa botume, do të ketë fjalimet të Adem Demaçit kur të pa botume, në çdo gjë janë risi, edhe ky libër së shpejti do del, natyrisht nëse sipas premtimeve që mi ka dhënë, domthonë Parlamenti i Kosovës Kadri Veseli thotë se ai do ta financojë këtë libër, edhe pres ato, kurse në tetore kam simpoziumin, shpresoj që me Aslan Qyçallën edhe me grupet e tjera të bashkëpunojmë. Do më në kemi simpozionin ndërkëmtar ku marim pjesë mbi 20 kryus të jashtëm që vinë Kosovë. Tema e këti simpoziumi si vjetë është terori edhe terorizmi në letërsi. Se ka romane që të nëzisim me bo teror, ka romane, ka vepra të ndryshme që të nëzisim me bo teror. Edhe kjo është tema e cila trajtohet në tetore kemi prej 16, deri në 21 tetore është simpoziumi i 4 tradicional që jemi duke mbajtur çdo vjetë mbajmë, pra është një simpozium shkencor i cili i mbledh domthonë krijuesit më të mëdhenj, po një ndër më të mëdhenj që ka bota, edhe vinë Kosovë. Zotë Sajta, faleminderit shumë që gjatë këtu dhe ishit mysafir në emision. Faleminderit shumë juve që më lat hapësirë me fol. Faleminderit shumë. Mirë se dashur, këtu kemi përfunduar me emisionin Antipod, edhe në deri në fund të këtij emisioni, ndërsa ne takojmë sërish nga ora 24 me emisionin First Minute. Deri atëherë, natën e mirë dhe mirëmbrëmje.